Sot greves i kanë dhënë fund notërësi edhe dy shkolla në Gjakov. Shkolla e mesme Olët Mazlum Këpuska dhe shkolla fillore e mesme Olët Femia Gani. Në shkollën Mazlum Këpuska, procesi mësimor ka filluar sot nga të gjithë mësimdhënësit në tërësi, kurse në shkollën Femia Gani, mësimi nga disa mësimdhënës kishte filluar qysh më datë 1 shtator. Sot gjithashtu në të dy shkollat u shpërndan edhe libra për nxënësit. Në shkollën tonë, faktikisht kemi qenë përgatitur nga 1 shtatori për procesin mësimor të rregull, ku mësimdhënësja Majlinda Doli, mësimdhënëse biologjike mis, ka mbajtur mësim, ndërsa sot nga Këshilli i Arsimtarëve ka marrë vendimin që të gjithë mësimdhënësit të bashkohen procesin mësimor, duke ditur më të mirën për nxënësit. E nxënësit që sot zurën vend në bankat shkollore thënë që e kanë pritur me padurim kthimin në shkolla. Kena prit shumë javë dhe kena prit që me dalë mësime dhe me mësu dhe me ecë përpara për një të ardhme sa më të mirë. Mësimi pjesërisht është duke vazhduar edhe në shkollën Zekeria Regja, nga 14 mësimdhënës lëndor dhe 1 mësimdhënëse e ciklit të ulët.